Asja jeton në këtë luks, në këtë kompetenca, në këtë ofiqe. Nga ana tjetër, ajo është ana tjetër e jetës së një personi kaq të zi, kaq të dhunshëm, kaq arrogant, kurse ajo është kaq besimtare, kaq e ndjeshme, kaq e mirë. Kjo për të treguar që besimi është i pamposhtur. Ai jeton dhe lulëzon në kushte që janë të paimagjinueshme. E përmend rastin e komunizmit. Edhe në rastin e komunizmit, në kulmin, po themi, të arrogancës, të pushtetit që ndalon të çdo gjë. Unë jam i sigurt se aty ka shumë histori besimi. Por ndoshta ne s'kemi ditur t'i mbledhim histori besimi që janë më frymëzuese, më të fuqishme se sa besimi në kushtet e komfortit, në kushtet e rahatisë, e rutinës, monotonisë që jetojmë ne sot. Sepse kur padrejësia është shumë e madhe dhe presioni është shumë i madh, edhe besimi lind dhe është shumë i fuqishëm. Është e pamundur të mos ketë histori. Si frymëzon Asja? Asja për mua është shembull jo thjesht për gratë besimtare, po është edhe për burrat. Si njeriu nuk korruptohet nga kushtet. Si ai ditë zgjedhë besimin ndaj rahatisë, si ditë zgjedhë dëmshurinë ndaj arrogancës, si ditë zgjedhë të jetë me të vërtetën në kushtet kur çdo gjë është e pavërtetë, çdo gjë është e padrejtë. Si ajo nuk ndikohet qoftë për një moment vetëm nga ajo rahati, nuk asnjë moment vetëm, nuk futet në dilemë, por ajo ka shumë të qartë rrugën e saj, linjën e saj, dhe si në fund ajo i le të gjitha me kënaqësinë më të madhe. Nuk është e la thjesht pallatin faraonik, nuk është e la thjesht ofiqet, nuk është thjesht la luksin, ajo la jetën e saj, ajo dha shpirtin e saj, edhe me buzëqeshje, sepse siç është transmetuar, është që në momentet e fundit kur ka bërë atë lutje që do të dalim pak, ajo ka buzëqeshur, sepse ka parë sarajin dhe pallatin e saj në xhenet, që është lutur Zotit, edhe më njëherë ja ka treguar Zotit që kjo është vendi yt në xhenet, dhe faraoni thonë që kjo është kjo është e çmendur. Kjo po dënohet, po masakrohet, po ekzekutohet dhe akoma qesh. Sepse faraoni ishte shumë larg këtij besimi, shumë larg këtij perceptimi. Ai ishte i verbër, ishte i verbuar nga pushteti i tij, nga vetja e tij, nga ajo që kishte në dorë, kurse Asja, po themi, fluturonte në qiell përpara se të vdesë. Ishte lidhur me besim, e shikonte Zotin, parajsën e Zotit, shtëpinë që kishte përgatitur Zoti për të. Ajo është frymëzuese për besimtarët të cilët nuk bëjnë pazar me besimin e tyre. Dhe në kushte normale të flasësh për besimin është kollaj. Të flasësh për sakrificën dhe për durimin është kollaj, por të flasësh në kushtet e Asjas për besimin, të dish të zgjedhësh besimin në këto situata, të dish të lesh të gjitha dhe mos ta kthesh kryen mbrapa. Mos ta kthesh kur kryen mbrapa, si më thënë. Kjo tregon që besimi ka hyrë shumë thellë në shpirtin dhe në zemrën e saj.